Qërku si ndërrojmë më sëri së bashku me këto tre testa, e do të jepim në vijim si në studimit të gramatikës e gjuhës gjermane për nivelin A1-2. Fillimisht do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në sërin tuaj të re, vilkom cohët, cu i hënojen, zegjet, dhe pas pa umur kolet kalëm tek tre testa, jo. Atëherë, do t'jemi pikërish me këtë tre test, me këtë artikulim, edhe gjojmë, në gjëmanë që do t'letëzot kështu. Particip. Particip, particip. Pra është pikërisht pjesorja, në fakt në gjermanisht kemi dy pjesore, dhe ajo që korespondon me pjesorën e gjuhës shqipe, pra si një trajtë pashtjelluar e foljes, është me këtë emërtim ka shtesë, domethënë particip, zvaj. Dhe është shumë e rëndësishme ta fiksojmë këtë, pra që me particip zvaj nuk kuptohet faktikisht pjesorja e trajtës së pashtjelluar të foljes. Pra ekuivalente me trajtën e pashtjelluar pjesorën e forjeve në gjuhë shqipe. Dhe më konkretisht në lidhje me pjesorën do të jemi me këtë çështje. Regelmäßig. Regelmäßig. Pra e rregullta, pra pjesorja e dytë e gjermanishtes e rregullta. Pra pas kemi dy forma të pjesorës, një trajtë e cila është e rregullt, pra i bindet le të themi një kallëpi, i bindet një rregulli. Dhe automatikisht në kuptohet që pas kemi edhe trajtën e parregull të pjesorës. Dhe ne do t'jemi në këtë trajtes me trajtën e regull të pjesorës. Po konkretisht, në lidhje me këtë qështje, uhet ky orientim edhe gjë. Bei regelmäßigen verben beginnt das Partizip 2 meistens mit G. Dann kommt der Verbstamm und am Ende steht T. Pra, shumë interesante thot, kjo është trajta, trajta e rregullt e pjesorës. Thot by a regelmäßigen verben. Jemi këtu me pikërisht parafjalën by që kemi thënë e bën emrin që vjen pas saj në rastin dhanore. Dhe këtu jemi me këtë emër të numrit shumës, die verben, das verb, die verben. Dhe ne dim që numri shumës në trajtën e pashquar nuk merr nyje, ndërka që ne dim që çdo mbiemër në rastin dhanor, pavarësisht domethënë kategorisë cilës i përket emri, do të marrë mbaresën n, pra tema e mbiemrit, në këtë rast regelmäßig, do të marrë n dhe do të lexohet regelmäßigen. Dhe këtu ne do ta përkthejmë me folje të çrregullta, me folje të çrregullta, pra është në trajtën e pashquar. Nuk themi me foljet e çrregullta ose e parregullta, foljet do të jetë trajta e pashquar. Por ne jemi në trajtën e pashquar, do të themi me folje të çrregullta ose të parregullta, ose mund të themi baj edhe te, te folje, ose në rastin e foljeve të çrregullta. Pra ne do të rrim korrekt, le të themi, trajtës, por gjithsesi nuk është çështja kaq, le të themi, rigoroze. Por ajo çfarë nuk kuptohet është pikërisht kuptimi këtu, përmbajtja është që foljet e çrregullta në rastin e tyre begin der particip 2, konkretisht folja beginnen është me kuptimin në fillon dhe këtu kryefjala është das particip. Pra das particip pjesorja fillon te foljet e çrregullta meistens, meistens do të thonë të shumtën e rasteve, pra ne kemi parë edhe tek ndaj foljet e dendësis apo shpeshtësis, se si majsën do më thëmë në qëndronë të kë, le temi, përqitja që i afrohet 75, do më thëmë, pastaj bëhet oft shpesh, dhe pastaj vjen në imë, gjithmonë. Pra majsën, do më thëmë në pak më posë se shpesh, por në të shumë të atë rasteve, do të gjejmë që ky, do më thëmë, particip, ose kjo pjesore, të fillon me pikërisht këtë pjesë, G, dhe pastaj vion pjesa tjetër, dan, thot, pastaj, komt, dhe verb, shtam. Jemi këtu me këtë fjallë të përbër, verb, shtam. Shtam do të thot, trung, do të thot, rënjë, në këtë rast, bëhet fjallë për temën e foljes. Dhe verb, shtam. Pra, pas pjesës e zge, të këfolje dhe regullat gjithmonë, do të vi në fillim pjesës a g, në fillim fare, pastaj do të vi tema e foljes e regullë, und am ende, dhe në fund fare, shtet, të, do të qëndroj shkronja të. Dhe nësi që kemi thënë, regullat do t'i, le të themi, përthithim më mirë,
dhe do të na qartëson më mirë përmes ilustrimeve. Ja ku jemi konkretisht me ilustrimet dhe do t'i përqasim ata me rregullin që morëm më sipër. Pra, tu kemi infinitivin. Infinitivi është paskajorja, particip zvaj, pra thamë është pjesorja. Ja ku kemi foljen machen dhe letë shikojmë si pas rregullit të më sipër se si do të bëhet pjesorja e kësaj folje. Pra thot, bei regelmäßigen Verben. Folja machen është një folje e rregull. Automatikisht futet te ky rregull i më sipër. Begin das Partizip meistern mit G. Ja ku jemi participin. Foljes machen do të filloj me G. Më pas thot, dann kommt der Verbstamm. Pastaj thot, vjen tema e foljes. Kjo është tema, mach. Kemi thënë pra, ja ku kemi foljen machen. Tema e foljes do të përftohet duke lënë jashtë mbaresën n për foljet që kanë e n. Kurse për foljet që nuk kanë e, por kanë vetëm n, tema do të përftohet thjesht duke lënë n jashtë. Në këtë rast kemi e dhe n në këtë folje, që realisht kështu janë shumica e foljeve të gjermanishtes, pra mbarojnë me n. Pra tema është pikërisht kjo. Dhe çfarë kemi bërë? Kemi shtuar pjesës së g edhe temën. Dhe në fund thotë do t'i shtojmë edhe shkronjën t. Në fund do t'i shtojmë edhe shkronjën t dhe realisht ja ku i kemi të spikatura me bolk, pra me ngjyrë të zezë të ndrashur këto çështje. Ne kemi thënë në një trajt tjetër në traktesat tona, pra që është akoma më thjesht, pra do t'i shtohet zgjedhimi të vetës së tretë numri 1 e koha e tashme për foljet e rregullta pjesës a g, sepse realisht macht përbën edhe zgjedhimin e vetës së tretë numri 1 e koha e tashme. Në këtë rast për foljen machen. Pra, kështu do të veprohet për përftuar pjesoren. Dhe se këtë jemi, pjesorja e foljes machen është gemacht. Në Shqip, ne do t'i përkthejmë kështu, pjesorja do të përkthehet, pra kemi bëjmë me foljen bëj, folja bëj. Në Shqip do të prezentohemi në fjallor me një fjallë të caktuar në rastin e foljeve me të themi foljen e caktuar. Me zgjedhimin e saj në vetën e parë, numri 1, koha e tashme, pra unë bëj, pra folja bëj. Pjesorja e foljes bëj do të jetë bër. Dhe kjo është pra në këtë rast dje macht bër. Dhe paskajorja do të shtohet për të, do të shtohet për të. Edhe në gjermanisht kemi dy trajta të paskajorës. Një trajt është kjo që ka shumë folje pra që nuk kanë nevojë fare për të, sikur se gjuha shqipe, por një trajt tjetër është që të marrin para tyre cu. Dhe cu, pjesës atë cu, kur i bashkëgjitet një folje të paskajorës, është ekuivalente me pjesës në për të në gjuhën shqipe. Pra, kjo është, le të themi, një çështje e cila besojmë që na ka ndihmuar ndërkohë që të kemi ide të qartë dhe se si funksionon pjesorja dhe paskajorja në gjuhën shqipe. Për të juar më tutje, ja ku kemi të tjera folje, të rregullta, për shembull kemi foljen frysh tykëm, sërish të vlen e njëta, do të vendosim pjesës në g për të bërë pjesorën, pastaj temën, tema pra është kjo që mbetet pasi largohet, n automatikisht pra është frysh tyk, dhe kemi shtuar dhe temën, dhe më pas do të shtojmë pjesës në të, dhe thamë kjo frysh tyk është ekuivalentja e zgjedhimit të e foljes frühstücken në vetën e tretë numri 1 koha e tashme. E njëta pasaj edhe për foljen kochen, pra tema do të vendoset dhe para temës g dhe pasaj t. Dhe kështu kemi, le të themi, mësuar se si formohet në gjuhën gjermane pjesorja e foljeve të rregullta. Dhe më tutje në lidhje me këtë çështje kemi disa orientime shumë të rëndësishme për rastet kur tema e një folje përfundon me t ose me d, që i kemi cekur në fakt më herët, se si do të veprojmë në këtë rast. Atëherë e dëgjojmë këtë orientim shumë i rëndësishëm. Wenn der Verbstamm auf t oder d endet, ergänzt man danach ein zusätzliches e. Thotë nëse tema e foljes, wenn der Verbstamm auf t oder d endet, mbaron, këtu në fakt fjalë për fjalë nëse e përkthejmë do thotë n auf këtu, por një nga përkthimet që ne mund të japim mbaron me t ose me d. Pra endet auf e do ta përkthejmë mbaron me shkronjën t ose me shkronjën d. Atëherë çfarë bëjmë? Against man, pra këtu është kjo është
Për fjale, kemi thënë pra në rastin e fjalive të përbëra, që fillojnë me fjalinë e nënrënditur, që ka pra konkretisht në fillimin e saj një lidhje në nënrëndice, ajo çfarë do ndodhë është që fjalia kryesore, kur të vi, do të këmbej vendin në të kryefjale me kallëzuesin, pra kallëzuesi do të vi para kryefjales. Thot e gjenst man personi, e gjenstën është plotëson, danach ein zusätzliches e. Danach, pas kësaj pra, ose në këtë rast, danach, unë tjetë dhe kësisoj, pra në akordim me këtë, apo në përputhjen me këtë rast, ein zusätzliches e. Pra një e shtes, zusätzliches e. Auch nach einer Häufung von Konsonanten fügt man manchmal ein E ein. Pra thot këtu gjithashtu thot pas një Häufung von Konsonanten. Pra kjo është emri, ky është emri dhe do të marrë më pas edhe përcaktorin. Apo thënë më mirë ky emër do t'i përcaktohet pikërisht konsonantën. Akumulim i konsonantën do të thot bashtingëllore, akumulim i bashtingëlloreve. Pra thot pas një, gjithashtu pas një akumulimi, akumulim do të thot bashkim, pra apo ardhje e disa bashtingëlloreve së bashku në fundin e temës. Fügt man manchmal ein e ein. Fügt do të thot pra që është pjesë ose të më mirë folja rënjësore e foljes më pashtesë ndashme, einfügen, që do të thot, einfügen do të thot shtoj, fus, bashkëngjis, pra vendos, pra këto janë kuptimet kryesore, einfügen, pra thot, edhe në rastin kur do të kemi një akumulim bashtinglorësh, pra në fundin e, le të themi, temës së foljes, personi, disa herë, e shton një e, pra e bashkëngjit, e vendos, e fut në, le të themi, në le të themi para se të shtoj tën e fundit të pjesores e fut zanoren e. Dhe ne do të shikojmë konkretisht në ilustrimet tona këto raste dhe së fundi vjen ky orientim e dëgjojmë. Oft merkst du selbst, dass du ein e brauchst, weil du das Wort sonst nur schwer aussprechen kannst. Thot shumë dendur oft merks du selbst. Jemi me folën merken. Merken tu do të thot, më thënë, e vëre, më thënë, ose e heton. Në dashtu e percepton, apo kupton, pra merken është folja merken në gjuhën gjermane, nga kuptimet basë saj, pra janë këto që përmëndëm, pra perceptoj, kuptoj, hetoj, vërej. Pra, këtu është ideja, thot, nëse ti oft shpesh, thot, merks du selbst, ke për ta perceptuar, ke për ta perceptuar, ke për ta kuptuar ti vetë, thot, das që du ein e brauchst, që ty të nevojitet një e, pra një zanore, ta shtosh, domethënë, për para se të vish me tën e fundit të pjesores, weil du das Wort sonst nur schwer aussprechen kannst. Weil, do të thot, këtu është lisa në rëndice, nga që du das Wort, nga që ti fjallën, sonst nur schwer aussprechen kannst. Tu kemi foljen gjysmëndimse, kënen e zgjedhuar për veten e dytë, numri njëjës koha e tashme, që do të vi si foljen gjysmëndimse, do të i shërbej foljes aussprechen. Aussprechen do të thotë shprehen, shprehen. Kurse folja kënen mund të shprehen, dhe këtu automatikisht kuptojmë që ideja është këtu, nga që ti do ta bësh këtë, pra do ta shpesh, do ta perceptosh ti vetë se të nevojitet një e, pra pikërisht në këtë vend që tham, pas le të themi shkronjës së fundit të temës së një folje, në rastin e formimit të pjesorës përpara se të cilësh tën, pra tën e fundit të pjesorës, ta vërejsh se këtu duhet vendosësh një e. Pse nga që ti këtë shkronjë, këtë fjalë në fakt, nëse nuk do ta sillësh një e, do të mundesh ta shqiptosh vetëm me shumë vështirësi zonc nua zhvea. Përndryshe, pra, shumë të vështirë do ta kesh që ta shqiptosh apo le të themi ta thuash këtë fjalë. Pra, edhe kjo do të jetë një argument që nëse është vështirë që të thuhet, pra, le të themi të ceket rrjedhshëm
apo le themi të theksohet në mënyrë të qartë fjala, sidomos kjo pjesë e fundit e saj, po automatikisht kuptohet që është vendi për të vendosur një e. Edhe pse kjo nuk do të lihet, domethënë në mënyrë të lirë tek personi, por e ka fjalën që kjo është edhe një nga le të themi arsyet bazë sepse është vendosur një e në këtë vend. Atëherë, mas i morëm këto regula, dhe regulat më kryesore pra ishin pikërisht këto. Regulli numër 1, pra nëse tema e folis do të ketë në fundin e saj të, dë, në fakt edhe në, e kemi hasur të më thënë që, në fakt, si që përmentu, edhe një akumulim, pra, le të themi, mëse një bashtinglorë do të jetë në fundin e temës, por këtu na jepet një orientim që edhe nëse do të ketë vështirësi të theksuar në, le të themi, në mënyrë të veçantë, në leximin e pjesës së fundit kur bashkohet fundi i temës me le të themi shkronjën t të fundit të pjesorës, në këtë rast do të na duhet të vendosim para shkronjës t të fundit të pjesorës zanoren e. Dhe tham që me ilustrim do të na bëhet më e qartë çështja dhe ja kalojmë pa humbur kohë tek ilustrimi. Ja ku jemi me këto raste për cilat u bë fjalë. Konkretisht kemi së pari A bajtën, folja A bajtën, atëherë regullin e tha që nëse në temën e foljes, konkretisht në temën në kuptojmë në fundin e saj, pra shkronja e fundit e saj, shkojmë këtu është sjellur pjertazi për ta kuptuar se cila shkronja e fundit, do të gjejmë një T apo një D, atëherë çfarë do të ndodhë, kur ta formojmë pjesorin, fillimisht do të veprojmë njëjtë, pra do të sjellim G, pastaj do ta sjellim temën, dhe pastaj, për para se të vendosim të, shikojmë këtu, nuk mund të ke a bajtët. Për para se të vendosim të, do të fusim pikërisht zanoren e, pra do të themi ke a bajtët. Dhe në fakt, kjo vlenë e kemi cekur edhe në zgjedhimin e këtyre foljeve, në kohën e tashme, por edhe më gjerë pra, konkretisht në tre veta, në vetën e dytë dhe të tretë të njësit dhe në vetën e dytë të shumësit, pra të tjilë folje, të cilat janë të kësaj natyre, sikur se këtu tek pjesorja, do të zgjedhohet duke marrë një e shtesë para mbarësave të tyre standarde, pikërisht në vetën e dytë të numrit njëjës, në vetën e tretë të numrit njëjës dhe në vetën e dytë të numrit shumës. Ky është rasti i parë, pra mund të ishte një D këtu, mund të jetë një T në shkronjën e fundit të temës së foljes. Pa kemi thënë, pasi largojmë N, ajo që mbetet është tema. Pra në këtë rast tema e foljes A bajtën do të jetë A bajt. Dhe shkronja e fundit që nga T, dhe në këtë rast çfarë do të bëjmë? Përpara se të shtojmë T e fundit të pjesorës, do të shtojmë gjithashtu edhe zanoren E dhe do të na bëhet pjesora G A bajtët. Konsiderohet sërish e rregullt këtu folja dhe pjesorja, por me këtë le të themi ndërhyrje që duhet. Pra për efekt se leximi përndryshe nuk do të jetë i mundshëm. Apo do t'jetë shumë i vështirë. Dhe ja rasti tjetër që thamë, ose nëse kemi në fundin e temës së një folje, një akumulim bashtinglorësh, pra në rastin e foljes ëfnën, në momentin kur lëm jashtë n, mbaresën n, tema është pikërisht kjo, ëfnë, shikojmë pra këtu, akumulim bashtinglorësh, konkretisht kemi një 2 fë pra edhe 9, 3 bashtinglore që vinë në fundin e kësaj folje, apo së ndryshe, kemi me fundin, me shkronjën e fundit dhe ato që vinë para saj, kemi një akumulim, pra kemi një numër bashtinglore. Çfarë do të bëjmë në këtë rast? Automatikisht do të veprojmë si kurse më parë. Pra nëse ne do të lexojmë geöffnet, do të jetë vështirë, andaj do të vendosim këtu sërisht zanoren e. Pra, kjo është një tjetër regull në formimin e pjesores. Për kaluar më tutje me këtë trajtes, do t'jemi edhe me këtë orientim. Dhe gjojmë në gjuhën gjermane, do t'lezohet pikërish kështu. Einige verben bilden das Partizip 2 ohne G. Ne vumë re, pra që kur erdi regulli më pashëm tha shumica dhe nuk tha të gjitha foljet e regullta e bëjnë pjesoren me pjesës në G. Para temës dhe pastaj me një të në fund. Por, u tha shumica, që do të thot, automatikisht në kuptohet që ka disa, einige, disa folje. Einige verben bilden, e ndërtojnë,
ndërtojnë, e strukturojnë das particip 2 pjesoren ohne g, pa këtë pjesës, pa pjesësën g. Pra, duhet ta kemi parasysh edhe këtë fakt që kur të ndërtojmë pjesoren, dhe pjesoreja pra na duhet për të përdorur kohën e kryer, dhe koha e kryer është shumë e rëndësishme. Pra, këtu që të ndërtojmë në rregull pjesoren duhet të dimë edhe këtë rregull që ka disa folje në gjuhën gjermane që e ndërtojnë pjesoren pa pjesësën g, pa pjesësën g. Dhe ja më konkretisht cilat janë këto? Për shembull thotë verbën di auf i e r e n enden. Po këtu do të hyjnë thotë këtu të folje të cilat mbarojnë domethënë flasim në paskajore mbarojnë me irën, irën, pra ieja, diftongu ieja, do lexohet si një i, paksaj gjatë dhe theksuar, dhe është e përfshirë këtu edhe mbaresa en, irën. Këto folje do të bëjnë, do me thënë, në gjithmonë, kjo është, si shtam edhe njerë, theksojmë, tema do të mbaroj me irë, tema, kurse paska jorja do të mbaroj me irën, irën, për shemo, kontrol, irën, e të tjerë me ratë foljet e kësaj natyre. Këto folje, verben die auf ihren enden, folje të cilat mbarojnë me ihren, në paskajorën e tyre, do të bëjmë pjesorën e tyre pa g, pa g. Pra pjesa tjetër është në regull, do të vi tema e tyre, dhe do të vi në fund shkronja t, ama g nuk do të vi pjesa g, që bashkën gjitet normalisht tek folje të tjera, nga për para për të formuar pjesorën, në rastin e këtyre foljeve nuk do të vi. Po kështu një tjetër loj foljeve janë, verben mit nicht trennbaren prefixen. Kjo është rregull, thotë të gjitha foljet të cilat janë folje që formohen me parashtes, por parashtesa e tyre është e pandashme, nuk do të marrin g. Të gjitha foljet të cilat formohen realisht me një parashtes, pra kanë le të themi një folje rrënjësore dhe kanë marrë një parashtes tjetër. Por që kjo parashtes, kur folja zgjedhon në kohën e, le të themi, e pakryer, apo të kryer të thjesht, e tjerë me radh, nuk do të ndahet kjo parashtes prej kësaj folje me parashtes, pra do të jetë parashtese pandashme, to folje sërish nuk do të marrin g për para parashtesës e tyra, apo mes parashtesës dhe foljes rënësore, pra fare nuk do të ketë dhënë për pjesësën g të këto folje, dhe kryesisht e ka përmëndur, të kësaj kategorie, ndër më kryesoret, janë parashtesat B, dhe pastaj folja rënësore, end, rrisht, e, fea, cea. Dhe kemi thënë një rregull shumë interesant, që kemi thënë që në përgjithësinë do t'i kuptoj, këto parashtesat nëse janë apo jo të ndashme, nëse gjermanisht folësit do t'i lexojnë ato të patheksuara, dhe ja, realisht do të lexohet B, pra e patheksuar, ndryshe nga aus, se ein, këto do të lexohen pa theksuar b, end, e, dhe pjesa tjetër e foljeve, dhe ne do t'i shikojmë më konkretisht këto dy raste të ilustruar me shembuj, dhe siç kemi thënë, shembujt do të na i bëjnë më të qarta këto rregulla. Atëherë, ja ku jemi me atë le të themi foljen e llojit të parë, që thamë mbaron në paskajore me irën, irën. Për shembull, folja fotografieren, rezervieren, dhe më pas do të shikojmë tipin tjetër, do më thënë që mbaron, ose që fillon realisht me një parashtes të pandashme. Do të shohim të dy këto tipe, ja ku i kemi, atëherë, në paskajore, folja fotografieren, thamë i përket lloj të foljeve që mbarojnë në paskajore me iren. Çfarë do ndodhë me të? Do të fillimisht nuk do të cilet pjesës a g, pastaj do të cilet tema e kësaj folje, ja ku është tema pasi largojmë n, ajo që ngjitet është tema, dhe pastaj do të cilet shkronja t, pra njëjtë si që zgjedhon në vetën e tretë numër njës kohë tashme, e njëta e njëta vlem për rezervirën, pjesorja nuk do tjetë g rezervirët, por do tjetë rezervirët, pra nëse temi g rezervirët është gabim, dhe sakta është rezervirët. Dhe më pas kemi bezuchen, ku hynë gjotë të cila kategori? Hynë të kategoria e foljeve që marin parashtesat të pandashme. Qëfar ndodhë me të? Nuk do të themi si kurse në rastin e foljeve parashtes të ndashme. Be gezucht. As ge bezucht. Por, shumë e thjesht,
Geja do të largohet si opcion, thjesht do të cilët tema e foljes, bezuh, dhe pastaj do të cilët mbaresa të. Dhe gjitha këto folje konsiderohen folje të rregullta. Kështu pra do të veprojmë me formimin e pjesores të foljeve të rregullta dhe ndërkohë ne u prezantuam edhe me disa tipe të foljeve të rregullta dhe me disa tipe të këtyre pjesoreve. Kemi mbytur kështu shikuesin dhe në fundin e kësaj tretese, në fundin e saj shpresojmë të keni qenë të dobishme dhe ju përshëndesim. Miru takofshim herën tjetër, bistum nesër maj.